ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب Falenderimet janë për Allahun gjellëshe në mu zotin ton, falenderojmë, për ti ndim dhe falje kërkojmë, të njëri të cilin e drejton zotin, as kush nuk mund dhe ta më basë, të njëri cili ka humur vetën dhe rrugën e ti, as kush tjetër përveç zotin nuk mund dhe ta drejtoj, dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka zot tjetër, që meriton të adhurohet me të drejt, përveç Allahun gjellëshe në mu, që është një dhe është i pashoqë, Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është rob i Zotit dhe është i dërguari i tij i fundit, të nderuar besimtar dhe besimtare, vëllezër dhe motra, Allahu xhenneshenuhu, Zoti ynë thot në Kur'anin famlart, thuaj, o Muhammed, thuaj gjithë njerëzimit, a janë njësoj si ata që din dhe ata që nuk din, Këtë gjë e kuptojnë vetëm njerëzit e mendjes, vetëm të mendshëm. Vëllezër dhe motra, njeriu është krijesë e veçantë e Zotit të gjithësisë. Është vetëm një krijesë që mban statusin dhe titullin më këmbës i Zotit në tokë, Khalifetullah. Por me çfarë merite, me çfarë privilegji, ai mori të tillë status, e mori këtë status se Zoti i dha meritën e diturisë. Privilegjin e dijes, wa allama Adem el esmaa kullaha, ja mësoj Zoti Ademit të gjitha emrat, jo emrat të njerëzve, emrat të çdo gjëje, të gjitha diturit, të gjitha sekretet, të gjitha të fshehtat e kësaj bote. Për kësaj diturie, ajo bëhë krijesë e veçante Zotit dhe mori statusin më këmbësi i Zotit në tokë. U dallua njeriu për krijesave tjera, jo nga forca, se a nuk është më i forti, jo nga ndoshta nga sinceriteti, se ndoshta nuk është më i sinqerti, jo se është i pagabueshëm, ai është i gabueshëm ka krijesa tjera që nuk gabojnë, por u dallua me një merit, u dallua me dije dhe me dituri, kush respekton dijen, kush e don dijen, kush e mëson dhe përhap atë, ai meriton më shumë se të tjerët emrin njëri, më shumë se të tjerët emrin statusin më këmbës i Zotit në tokë. Kur zbriti Kurani famlar, për para më shumë se 1400 vitesh, koha kur po zbriste Kurani ishte kohë e ignorancës, jo vetëm të karabët, në barë botën. Dhe kjo periud quhet në historinë tonë periuda e gjahilijes, gjahilije të thotë ignorancë. E vendi ku zbriste Kurani ishte një shkretir, shkretir si në tokë edhe në njerës, shkretir me endacak, të cilën të lëviznin nga lartë të poshtë, por nuk njifnin diturin, nuk e kishin shqetsim diturin, dhe nuk e kishin për të madhe se njëriu nuk dinte, asë të shkruante, asë të dzonte, dhe shpela ku zbriti kjo Kur'an është një shpela që ndoshta nuk njife shumë dhe nga banorët e Mekës, shpela Hira, njëriu mbi cilin zbriste Kur'ani, dhe ai nuk dinte shkrim dhe lexim, por çuditërisht, madje shumë çuditërisht, kjo Kur'an si parin e ti, A jetën e parë, fjallën e parë që Zotit do t'i thot gjithë njerëzimit në përmjet Muhammedit a.s. është fjallë që diqme, i këra, lezo, lezo edhe mëso ti Muhammed, pasu e si tuaj dhe gjithë botë, nuk e filloj me fjallën beso, nuk e filloj me fjallën mos i bëj shok Zotit, nuk e filloj me fjallën falu, por me lezim, me mësim, me dituri, po që se lezohet, mësohet, fitohet dituria në emër të Zotit, do të vinë të gjitha me lejen e Zotit. Do të vijë edhe falja, edhe lutja, edhe zhvillimi, edhe shkenca të gjitha mbarë. Dhe realisht, ky Kur'an, i cili zbriti para më shumë se 1400 vitesh,
në gjuhën e këti njeri u që nuk din të shkrim dhe në din dhe Zoti e mbajti të tilë për argument, se dhe kjo që s'din shkrim dhe në din, kjo është më i ditur, më i meqë të gjithë tjera, së është profetim, kjo Kur'an bori revolucion. Bori revolucion të kata njerës, të kata Arab, pleqe plaka, që s'din shkrim dhe në din, që s'u ki shkuar ndo njëherë media për të mësuar, filluan të mësojnë, filluan të lexojnë, filluan të punojnë një vit, dy apo tre vite për të kursyer një sasi parash për dalë për të mësuar diturin, dhe për herë të parë tek arabët doli udhtimi për diturin. Rehletul ilm, të dalish me mijëra kilometra, me muaj dhe me vite, ndoshta nuk thesh ma në vendin tënd, pse? Për pare, për të martuar, jo, të dalish të bëhesh njëri, dalish e të mësohesh. Kjo Kur'an dhe kjo fe bëri revolucion se filloi të respektohej dietari. Të marrin në plan të dorës, edhe pse mund të ishte zeza i një race tjetër, a është dietar, a ishte më i bardhë se gjithë tjerët. Edhe pse mund të ishte i verbër, dhe ka pas shumë dietar që ka qenë verbër. Ai shikonte më shumë se gjithë tjerët, jep të dritë dhe sy njerëzve të tjerë, edhe pse mund të ishte sakat. Dhe shumë prej tyre kanë qenë njerëz me tmeta trupore. Por, a është djetar, a i vlerësohet, a i respektohet, se mbi gjitha e ka respektuar Zoti Gjësis, filloi të vlerësohet ndryshe libri, libri në të kohë shkruen me dorë, jo me makina, ishte shumë shtrend, dhurata më e madhe që mund të bënte dikush ishte një libër, më e shtrend ishte një libër, për të thonë një dikoha, kur librat mbylleshin në qes nga Afrika se mos i vjedhin, po shtuam në bibliotekat, ku do që hynë të këmba në muslimanit, do shifshe shumë libra, do shifshe me qdise ku mësohet dituria, do shifshe shumë shkenstar, do shifshe biblioteka, dhe bibliotekat më të mëdha në botë, kanë qenë ata të muslimanve, numroni me qindra mijëra kopje, në komun kur Europa nuk kishte 10 mijëra kopje të libra. Mjafton të tregojnë, se kur kanë hyrë mongolët, tatarët në Bagdad, ishë njerës lartë dituriz, lartë fes, ishën të dhunëshëm, nuk e njëfim dhe në librit, i morën librat, i dojën, i hodhën në lumin e Ufrat, ashtë shumë libra, hodhën në atë lumë, sa që thuve mund kalohë nga njëra anë lumit, në anën tjetër, duke ka përcyrën mi libra, dhe boja e fletëve të tëre librave, e ktheu në të zi, në gjyren e ujtë e Ufratit. Kjo ishte pasuria e muslimanit. Kudo që hynë të kamba e muslimanit, aty përhapej diturie. Dhe është fakt, sot të Europa është këtu ku është falë këtyre muslimanve. Se mos ishin musliman të Andaluzis, Europa dhe tonë dhe sot 200 vjetë më mbrapa. Dhezër dhe mundër. Njëri, qovë dhe musliman, qovë dhe besimtar, që mendonë se feja nuk shkon me shkencën, se intelektualis mund tjetë fetar, o intelektual o fetar, e ka shumë gabim. Ma dhe Zotin Kurani në famlar, thot se ata që vërtetojnë që Zoti është një, janë tre. Është Zotin. I pari që deklaron dhe vërtetojnë se a është një nuk ka shumë, janë engjit e ti dhe kush janë të tre të Zotin. Pas te dhe engjive tuaj, kush vinë? Vinë djetarët. Shëhid Allahu ennehu la ilaha illa hua, والملائكه وهول علم قائما بالقسط فدشمور زوتي që nuk ka tjetër veç ti dëshmojnë engjëjt e tij dhe dëshmojnë dietar dhe njerëzit që kanë frikë Zotin më shumë se gjithë tjerët janë ata që e njohin Zotin janë dietarët do thuash ti po sot ka shumë shkencëtar shumë dietar janë ateist as nuk e njohin Zotin as nuk e vlerësojnë atë un them ata nuk janë dietar ata kanë informacion njohin gjuhën e shifrave, por nuk njohin gjuhën e zemrës. Dituria tek Zoti është diçka tjetër, ndoshta inshallah në vitin e ardhmë do flas. Cila është kjo dituri e cila paska kaq shumë vlerë tek Zoti gjithësisë? Ai njeri i cili mendon se feja do të thotë vetëm të falesh e të lutesh, ta kesh shpirtin e mirë, mos mendosh keq, edhe kaq mjafton, ai ka gabim. Pasi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thoshte lera që ka një djetar, nda një adhuruës si besimtarit tjesht që nuk din, është si vlera që ka mund, nda më të faktit për jush. Sa është distanca në mes profetit Zotit, më të mirit pejgamberit, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe më të faktit të shokëve të ti, shumë madhe,
Së mund të imaginojmë, ai që është diferenca, distanca që ka një dietar me një besimtar të thjesht, por i cili nuk ka dituri, madje Muhammedi alayhisalam thoshte, shejtani e ka më të vështirë të devijojë rrugën një dietari se sa 1000 adhuruesve. 1000 i devijon më një herë, se nuk kanë dituri, ndërsa me një dietar e ka të vështirë. Ai njeri që mendon se të dish ke dituri, është thjesht të dish fe, Kur'an dhe Sunet, edhe mos kesh lidhje kur gjë tjetër me shkencat e kësaj bote. Ata le ti kenë qafirët, ai e ka shumë gabim, pasi dietarët musliman, këto që ne kanë mësuar fen, ka 1400 vitesh, nuk kanë qenë vetëm hoxhallar, por kanë qenë mjek, kanë qenë filozof, kanë qenë astronom, ka qenë njerëz që njifin të gjitha shkencat e jetës. Dhe sot më shumë se kur, umeti islam ka nevojë për mjekun musliman, për inxhinierin musliman, për arsimtarin musliman, për atë që njef Zotin, për atë që njef dhe botën, dhe rregullon botën me diturinë e Zotit. Vlezër dhe motra, vlera e diturisë është shumë e madhe. Ka shpërblim të jashtëzakonshëm në këtë botë edhe në botën tjetër. Do të mjaftohem me një prej haditheve më të bukura që na ka transmetuar historia nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, hadith që tregon sa vlerë ka dituria dhe sa vlerë kanë dietarët, transmetohet nga Abu Durda se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thoshte: ai njeri që i ka hyrë një rrugë për të fituar dituri, atij njeriu i ka hapë Zoti një rrugë për xhenet. Është në rrugën për xhenet derisa të kthehet në shpinën e tij nga rruga e diturisë. Zënsi i dijes duhet të di se engjët e Zotit në shenjë respekti dhe kënaqësi ndaj ti ulin flatrat e tyre duke vlerësuar të njëri që cili fiton dituri dhe për zënsin e dijes kërkon falje shkan qije, shkan tokë deri dhe peshqit në det. Vlera dietarit ndaj adhuruesit të thjesht është si vlera e hënës ndaj hyjen e tjera. Dietarët janë trashgjumtarët e profetëve. E profetët nuk kanë trashguar as dinar dhe as dirhem, por kanë trashguar diturin, prandaj kush ka fituar diturin, ka fituar gjën më të shtrenjtë dhe më të çmuar në këtë botë. I mençuri Lukman, a.s., të cilin e përmend Zoti në Kur'anin pamnar, dhe nuk dihet fiks nëse ka qenë profet, apo njëri i zjedhur nga njerëzit tjerë, i thoshte djalit të ti, një porosi që është e mira, ta kemi se cili për nesh. I thoshtë të djadën, nëse ke mundësi, bëhu djetar, nëse nuk bëhu shdo djetar, bëhu mësues që përhap diturin, nëse dhe mësues nuk bëhu shdo të bëhu nëzënës, po nëse dhe nëzënës nuk bëhu shdo të bëhu dasha mirës i dituris, e nuk, nëse nuk bëhu dasha mirës, mësu bëhu i pesti. E kush është i pesti? I pesti është aji që nuk është në asnjë për këtyre kategorive, mosu bëj e pesti, se sjemo njëri, një askushi. Këtu Zotin e Gjithësis, aji i cili është më i ditur i të diturve, aji me mshirën e cilët jepët diturinë. Zotin jepë diturinë, ta jepë Zotin diturinë, për cilës ka dobi, dhe ta bëhet kemi dobi për asa diturinë që ne kemi fituar një jetë. Të lutemi Zotin, si shtë amësoj Zotin, për anin famlar, o Zotin në shtot diturinë, në arbej të diturinë, burim drite për ne, në këtë botë, në varën tonë, edhe në botën tjetër. Allahumma amin, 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 alhamdulillah, në Allah. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba, të ndërruar dhe zërë dhe motën. Të flasë diçka dhe shumë pak, për dijen, për diturinë dhe për dietarët, nuk e zgjodha rastisht. E zgjodha pikës parë se realisht sot nuk investohet në për diturinë. Dikur të rrifte baba mos shkosh të mësosh se kishe për të bërë punë shtëpi, sot baba bën të kundërtën e fëmia nuk ka dëshirë më të mësoni. Dikur investohej me muaj, me vite për këtë dituri dhe për një hadith që dikush dinte më tepër, a ishte më vlerësuar se njerëzit tjerë. Sot nuk është më kushtetësim, nuk është asë në botë, asë tek muslimanët, nga të cilëve zbriti libri i cili nisi me fjallën dhe lexo, në fatë kësisht janë një popull që nuk lexojnë, edhe një ju që nuk lexojnë, a i nuk kupton, edhe kur adhuron Zotin, nuk din se si adhuron Zotin i Gjithësisë. Por jo vetëm për këto,
e thash këtë hytbe sepse jemi në fillimin e një viti shkollor. Si urim për nxënësit, të cilët ndoshta shkojnë për herë të parë në shkollë, apo për ata që rishtas shkojnë në shkollë, vazhdojnë shkollën e tyre, duke u lutur Zotit të gjithësisë për ta jetë një vit i hajrit. Një vit të cilin kam për ta nisë më ndryshe, me dëshirë për të mësuar, me dëshirë për të ngritë Zotit dhe ata dhe njerëzit që janë përreth tyre. Duke u thënë dhe prindërve që investimi më i mirë që mund të bëjmë për fëmijët tanë dhe ne lodhemi për të investuar për fëmijët është investimi në arsim, është investimi në dituri. Ndoshta nuk ke për t'i lënë fëmijës shumë pasuri, por qëse i ke dhënë diturinë, ke për t'ia parë hajrin këtij fëmije në këtë botë, kur i jeti i vdekur edhe në botën tjetër, se dietarët Zoti i bën dhe ndërmjetës për njerëzit dhe prindrit e tyre. Kjo ishte e para, duke u lutur bashkë gjithë Zotit që fillimi i këtij viti shkollor të jetë fillimi i vitit hajrit, ku të mësohet diturinë për cilën s'ka dobi, ku t'i lutemi gjithë Zotit për veten tonë, për fëmijët tanë, për gjithë fëmijët e popullit shqiptar që ta duan dijen, ta duan diturinë, e të bëjmë një hajër për këtë vend, se si kur duket e nesëm ja po duket mjaftë frikshme. E dyta, po ju njoftoj, duke u nisur prapë me dëshirën e diturisë, se në xhami inshallah, duke filluar nga data 10 shtator, çdo të hënë e të mërkur mas namazit të akşamit, do të fillojnë ato mësimet javore, duke shpresuar që këto mësime janë mezhliset e diturisë, për të cilat thoshte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, janë kopshtet e xhenetit në tokë. Kush ka dëshirë shikoj kopshtet e xhenetit në tokë, tulet e të mësoj një fjalë për këtyre, dhe inshallah të shtunave do të ketë një takim kurs fetar vetëm për fëmijët. Prandaj, kush ka mundësi të marrë pjesë, kush ka mundësi të njoftojë tjerë, ti njoftoj ata, cili fëmijë duke kthyer këtë xhami me lehtë Zotit, jo thjesht një vend ku falemi dhe lutemi, por një vend që është burim drite dhe është burim diturie. E treta është një ftesë për kontribut. Por një grumbull besimtarë që janë larg, janë shumë larg nesh. Në një vend që shumë pak e kishim dëgjuar derisa ndodhi lufta, ndodhi masakra, katastrofa, por muslimanët e Myanmarit ose të Burmas janë rreth 8 milion musliman që si kemi ditë se ekzistojnë në atë vend. Por që fatkesisht masakrohen, keq trajtohen, edhe nuk kanë ku shkojnë, pasi asnjë shtet nuk i pranon. Mund keni parë foto në internet, keni parë stiva njerëzish të zhveshur lakurit njërin mbi tjetrin të masakruar. To janë musliman. Thjesht se janë musliman, janë masakruar të formë. Është dhunuar nderi i tyre, janë prishur shtëpitë e tyre, kullotat e tyre, gastrat e tyre. Ata sikur nuk janë njerëz, sikur nuk ekzistojnë. Tashmë që janë lejuar shoqatat humanitare të hyjnë ato vende, thonë që është me të vërtetë katastrofë. Dhe aty ka nevojë për qoftë edhe për 1 euro, qoftë edhe për 1 dollar. Thuhet se me 30 euro mund të mbash një familje për një muaj dhe me 50 euro mund të gjesh një shtrenjë familje duke formuar të paktën një çadër. Thonë që situata është me të vërtetë frikshme, është katastrofë dhe ndihma maksimale që mund të jepet është ndihma humanitare, ndihma financiare. Është mbledhur diçka këtu, unë po ju ftoj juve ti bashkangjiteni kësaj ndihme modeste, duke dhënë aq sa keni mundësi, duke shpresuar tek Zoti që sadakaja juaj përpara se të arrijë më e marr, që të arritë tek dora e Zotit, ta ketë bërë Zoti kabull, e tash probleme sadaka në këtë botë, e në botën tjetër, e duke i hequr hallin një muslimani, një fakir hani na heqë Zoti hallin që ne në ratën çdo ditë, e ndoshta nuk e dimë se kur të përgjigjemi në kokën tonë. Prandaj mas namazit inshallah, sipas mundësive tuaja, kontribuoni për këta njerëz sa të keni mundësi, ndoshta na bën Zoti sebe me zgjidhje ato pak hallin e tyre. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin fil awwalin wa salli 'ala Muhammadin fil akhirin wa salli 'ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اعز الاسلام وانصر المسلمين اللهم اعز الاسلام وانصر المسلمين اللهم اعز الاسلام وانصر المسلمين اللهم ربنا علمنا اولادنا واهدهم سبل الرشاد يا رب العالمين اللهم اصلحنا واصلح بنا واهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم امين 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 آمين والحمد لله رب العالمين زوتي أبنى وكيد ويوتي بسم الله